Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi edhe në këtë të premte, fundi javës, por fillimi i muajit. Për gjithë ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton, Libero edhe sonte do të sjellë në shtëpitë tuaj atmosferë të ngrohtë. Sigurisht këto momente relaksuese do t'i sjellim në bashkëpunim me panelin e ftuar për sonte, prandaj qëndroni me ne deri në fund. Fillimisht i ftoj në skenë mysafirët e sontëm. Ermal Fejzullahu, Dhurata Lipovica, Besart Slamniku, Gjeneta Lapashtica dhe Besart Gashi. I mirë presim. Erdhët në Libero. Ermal, mirëmbrëma, Dhurata, Besart, Gjeneta, Besart. Rastësi apo nuk e di çfarë ka ndodhur, po dy persona me emër të njëjtë deri më sot nuk e kemi pas. Besart, Besart. Çfarë ditë lindje keni, çfarë viti? 84. Pa po mundsh. 84-89. Thash se ka qenë një kohë trendi në vitet 90-91 pajtim. Sepse ka qenë pajtimet e... Vitet e 80 ka qenë Besa Art, Besa Art, Besart. Do me thonë, gjithë ka qenë kështu. Ti këzoni emrat. Faleminderit. Emisionit do tjetë i gjatë, mirë po nuk do t'a vrejë njësa shpet kalon. Këtë po a them juve, mirë po sigurisht edhe audiencës në për shtëpit tona. Ta ndjekim një fotografi në fillim. Dhe... Më intereson komenti juaj. Sot është dita e bicikletave. Ermal, kur ke hyrë në biciklet? Unë zgudzoj asë me hyrë, me thonë drejten. Zdi amon, mo. Jo, ndoshta kjo, jo, po ka disa që janë matë. Dhe, kur kom qefë mi, kom posë shumë qefë. Në pandemi, kur ishim tash që jo mbëllë, mu izolumë, kohën kur fillu me lëviz pak, kom fillu një atë dy muj me dalë me biciklet, për ndryshe jo. Nuk është që e preferaj shumë. Nuk jam ka Shkodra, se Shkodra e ka bicikletën, në me thonë e kanë... Po, Shkodra, kur ma shumë bicikleta s'kam pasin Shkodrën? Po, edhe nuk shafë. Besart? Unë para 3 viteve kum ble bicikletën e dytë njëtën time, dhe kum fillu me umar me qiklizëm, por pandemija, si cëta, Ermali mu pandemija ma ndërprejti, kështu që halasë që kom rikëthy. Dhe unë i përshëndes, sot fillon është një tur i qiklizmit, edhe i përshëndes gjitha ta, sepse ata kanë qenë organizatori, Arlin Demaj, a i ka qenë shtysi i cili më rikëthej në qiklizëm, edhe fatkitsisht për qëka ke misionit liberone, u dufta me refuzu turin. Kisha pas qef edhe unë me qenë në atë tur, se edhe unë e kam bleni biciklet, po pak si vjetë jem të marë, vjetë gjatë pandemisë ma shumë. Po Dhurat ti? Njëjtë, edhe unë si Ermali, do me thonë pandemi që është to me bicikletat fmive, se për ndryshe unë nuk posedoj e biciklet, mi ka falë zotit do kom edhe për në gjitë në maleve me kom. Kam të gjata ma shpetë e bicikleta. Po e kujton kur? Kur kam fillu me... Fillimin. Jo, me thonë të drejten, po e normal, si gjithë fmitë, unë e kam edhe dy fmitë ashtë në shpe, dhe ata përzohën kur po tentoj unë e me imësu, se nuk është që jëmë farë eksperte me ditë si duhet me u ngas bicikleta, po si gjithë fmitë, du me thonë, edhe ne jemi rëzhu edhe jemi qu, po kjo është jeta, duhet me urzhu me u qu. Gjeneta? Ka kona është ta që si jëmë pi bicikletë, e kom prak i kona është ta kër jëmë kane vogël, edhe ma zbesi. E kujton bicikletën e parë? Po, e di, kone e vogël, babi më sajke, edhe u kam pak shtirë në fillim, veç ma së është që më pëlqanë, nuk e praktikaj. Thonë, kur e mëson njëherë bicikletën, nuk e harron kur? Dhe me thonë, edhe skijat. U mendoj që do të me bo apsina ma shumë, pak ma shumë në për qytet për bicikleta. E kom po që në pandemi kam fillu di që kam i bo disa kursi për bicikleta, mirë po mendoj që janë ma te për të nevojshme, mi e mundësi ma shumë. Nëse unë mendoj që Prishtina është teren i fështirë, kështu, për shka këtë konfiguracionit. Por me vetë faktin që ka fillu me u këthy vetëdisimi për bicikletën, jo vetëm si sport, por edhe si me kry punë. Ka shpesht tash që kam fillu me shkum punë me bicikletë. Kuptohet, si që përthë Termali, du të me punu ma shumë në këtë aspekt që me i bo këto rrugët e bicikletave. Por da është ta me të regu një rast kur
një kojshi, i ankohet një kojshiut, i thot, qeni jut për ma ndjek djallin me biciklet. I thot, së është vërtet, qeni jam s'ka bicikl heq. Kështu që, derisa kemi fillu me i bo që ato rrug, jemi në rrug drejt. Sepse, gjaja ma kryesore, i pakojmë veturat edhe e mbrojmë ambientin tonë. Besart, ti? Besart është një artist mjaft i veçantë, nëse nuk është i njohur shumë për juve, arti i tij që do ta shpalos gjatë emisionit do t'ju fascinoj. Ke marrë një çmim Guinness, ke hyrë në librin e Guinnessit, do të thonë është shqiptar që ka zënë vend në Guinness, kështu që ta keni parasysh. Me bicikletë, viti më i parë dhe që kom praktiku me vozit bicikletën është viti 2002, shkolla fillore. Kam pas babin në Gjermani dhe më ka dërgu një bicikletë prej atjet. Ajo ishte bicikleta ime e parë dhe e mra ma deri me sot. S'kom pas ende dhe nuk e praktikoj ta shumë sepse vetëm me veturë dhe në fshat ku jetojmë ne ma shumë kam vecëm se sa me bicikleta. Sepse s'kem edhe rrugë dhe vene adekuate për bicikletë. Ok, Ermal, e mban mend si je mësuar të ngasësh bicikletën dhe a është njëjtë tani edhe me fëmijët? Po, po e maj men si fëmijë kur e kom pas një si traktor kështu me pedalina dhe që ato e kom pas shumë qef. Bicikletë kom fillu ma vonë tani, nuk u konë fështirë më mësu, se në malë të shkru ma vjem rritë atje të kanë silë biciklën kështu, së konë problem heq. Për ndryshe kom kështu në këthen memorje, gjithmonë kër e shën a i bicikletë po foli këto, që jënë ma old school, edhe është kulturë, bicikleta është kulturë, është mirë me praktiku sa ma tepër. Unë kam përshtypjen se është për gjeneratën tonë, dhurata ma e mirë, ose që e mbaj mënd bicikleta. Në më thënë, prandaj, për gjithë është nostalgjikjo. Ta është gjeneratat e reja, besoj, nuk janë si kur ne, adin se ne e kena pas që ato ma e nalë të ka qenë bicikleta, po... Krejt janë bodë, më thonë, janë fut me teknologi. Fatkecisht edhe në bindërtimet janë bo pak si shumë, edhe vendet sa po shkojnë e po zvogljohen për fëmijët ku me praktiku ciklizmin. Për shatë arsye, po mendoj që ndoshta edhe nuk është që gëzohen shumë kur ti dhuron një biciklet, një fëmijë, sepse e din që edhe nëse e ka bicikletën, pa tjetër du të me marë, me hypën kjerë dhe me shku dikun, sepse banesat, kove të fundit, po kanë shumë pak hapsir për para, për shambull, si që mimsu ni kemi ma shumë apsirë. E që ajo është pak edhe problem për ne. Mirë, nëse keni diçka tjetër për të në rrejtë bicikletës? Bicikleta me dy rota. Ndo është ta një mesaj për gjitha ta që duan të aprovojnë. Paj, Arianit Koci shkon në punë me bicikletë, avokati. Avokati Arianit Koci. Drejtë kur e përmend dhe ato ajmu kujtu. Ajmu kujtu kur thash kam fillu më shumë punë. Po ashtu Fisnik Ismaili e di që mjaftu shëmë bën reklamë dhe ka shumë të tjerë. Do t'ishte mirë edhe për shëndetin të ke fundit që ta përdorim pak ma shumë bicikletën. Në vërtet. Mirë, do t'kalojmë në një moment tjetër, mirë po së pari t'i ndjekim opinionet e qytetarve. Këni mi kallu pushimet verore? Tuk. Unë nuk kam ko, sigurisht në ndurës. Ndurës? Po, besë që po. Okej, jo? Unë e kësmet Sarandë. Ma është edhe unë me vlonë bashkë ashtu. Pushimet verore me familje, me shëqni, apo me të doshër? Single. Dhe best. Unë me familje. Po, zdi a kem njerë pushim se kena shumë punë. Ne jetojmë Gjermanië. E imi është ashtë pushim, imi konë 30 ditë në Tiranë, 30 ditë në Golem. Hajde edhe të shohë që e me qëto, ka gjenë marë, që ta është dy dytë në Prezren, i dytë në Pej, dy dytë në Prishtin. Do me konë po ustani. Po ustojmë. Po alo, si këna bo planit, dhe la. Pushimet verure me shëqni, me familja, po me të doshërë? Me kejt ka 2-3 ditë. Dorsë. Se di se konë po planë, më lojnë, hajra. Ti kushimet verure i kena qdo ditë na. Qdo ditë? Po, deti ku të në veshë. Deti, s'kena nevojë. S'kena deti, kena
besoj në Rivierën e Shqipërisë. Okej, okay. Pushimet verore me familje, me shoqni apo me të dashur? Njëherë me familje, masni me shoqni. Në shpe. Në shpe, e so, ndetja dhe me shku? E pa qëfar ndetë? Jo. O në ndetë? Ku? Në dërmi. Pushimet verore me familje, me shoqni apo me të dashur? Me familje, shoqni dhe të dashur. Me të tra. Po, pse jo. Okej, okay, e gatë vera, tre muaj. Në Itali. Në Itali. Pushimet verore me familje, me shoqni apo me të dashur? Ja, lloj, më nuk me të dashurën. Me qëtë gruën, e s'gruën kone? Pra, pushimet verore. Tashmë ka nisur të na shtohet edhe kjo gajle, themi, sepse pandemija, si që duket, po kalon. Besart, me familje, me të dashurën, apo me gruën? Me familje, gjithsesi, 4 vitet e fundit, kështu që nuk kam rrugë zgjidhje tjetër. Vjet komendu që s'kemi me shku heq, e kom shku ma shumë se që kom shku ndo një vetë. Edhe, jo mi lumëtën që kjo pandemi ka dhe ka dale, po na hin në Shina, po besoj që njerës kanë me mujtë me bo plane për me shfrytzu verën në pushime. Kështu që unë e kom të dashurin dhe gruan është i njëti person. Ajo e dashur dhe ajo gru... Shko me të dyjat, pra. Po dhe të dashta me thonë. Ajo gru e të dashur i ka dhe dy fëmijë, cilët po ashtu jenë të metë. Kështu që kemi me shku bashkë. Ku? Dy vitet e fundit nuk kom mujt me shku në Malzi, në Ulqin. Ulqinin e kom pak kështu ma ofër zemrës për arsye se është hira e parë që kom shku si tinejgjer, vetë, pa familje në pushim veror. Por gjithësysh do të vizitojmë Shqipërinë edhe nëse kemi mundësi edhe në Ulqin. Dhurat, ke bërë plane? Në fakt, jemi ende të i shiku mundësit, kam i amajt, kam i munis, kemi shiku disa oferta për Turqi, kemi shiku disa oferta për Egjipt, po halas kemi vendus. E kemi edhe një familje të cilët jetojnë në Zvicër, jemi shok, do me thonë edhe fëmijët i kemi të moshave të afërme, edhe kemi vendus që këtë pushim, këtë verë të kalujmë bashkë. Kështu që pak jemi halo në më dyshje se ka dëshku. Po fletë me shumë entuziazëm, po them kështu. Për me shku me kalu pushime bashkë me fëmijë. Paska marr malli apo? Un jam rrit me një familje shumë antarshe. Po. Sa janë fëmijët, sa vjeçar? 10 dhe 7. Okej. Okay. Paske fillu prap me rishiju pushimin, sepse unë e dona 4 vitet e fundit nuk kemi pushu. A ka qenë pushimi fëmijëve, domethënë idealit, tash edhe vajzën. Shkon pushim hatri fëmijëve. Jo, definitivisht nuk kemi pushu, unë se kur më thëshin print, nuk kime pushu kur të bëhësh me fëmi, nuk ja disha. Tash e kom provu 4 vjetë e fundit. Kështu që dashta me tonë që tash paski fillu edhe me flajt edhe me pushu. E vërtet, e vërtet, shumë e vërtet. Kështu, do me thonë, kur unë jom kështu thonë që jom rritë me një familje shumë antarëshe, edhe jemi 5 fëmi, edhe për mendimin tem, aty ku ka është shumë fëmi, gjithë shka është shumë ma e bukur. Shumë ma gëzim edhe hidrim, po të njëjtën ku kur ka gëzim, ka edhe hidrim edhe gëzim, andemi njëherë, do me thonë, qanat lidhen njona me tjetërën, kështu që përmendoj që kanë më uknaqë kur t'janë ma shumë fëmi bashkë. Akullore ma shumë. Akullore ma shumë. Po se e hanë edhe tëndën edhe kur i mbetën gjysë fëmijës, dhe më thonë, zbanë me gjujtë. E në malë po qeshësh, t'kaluar edhe për ty këto. Tu me nuk është se kur tha është shumë mirë, tha kur është një shpi me shumë fëmi, vetë me vetë i kështë të thonë, a i sholla rritën 7000 ma shpejt se ma hangrën zemrën. Fëmija është lezeti shpise dhe ato që e tha besorti ma herët nuk mund me bu pushim, se une kam djallin e mali bën 13 vjetë edhe vajzën ma dvoglën, vajza e 4 që është i ka një vjetë e gjysë. Edhe asë një herë një farfur me s'ko mujtë me shiu që është dohet pushimin. Do me thonë që 14 vjetë njëtë. Dikush të rritë, të orë tjetëri njëtë, të rritë edhe aj me ato problemet, mirë po pushimi ma i mirë për mu është aty ku ju pëlqenë fëmijëve të mi. Onë qaj është se jam më rahat. E ketë për zgjedhur për si vjetë, apo më duket po e prit një sezonën, jo për pushime, po për punë, ta se... Pushim këna bo mjaftu shëm, me thonë drejtë, në vitin e kalum, e kom shfrytzu, nej se kom pas nevoj mas gjitha ty në viteve punë, vazhdimisht i kom qeni angazhu, me në rrugë, kom pas nevoj me bo një pushim, kështu
jo qatë gjatë, edhe jo që ka qatë me najtë pa punë, po ka qenë shumë okej, okay, kom shëzu pozitivisht me familje, me rrath që më ka ra ma pak me najtë, po unë mendoj me shku në Turqi, më vjen keq shumë, mirë po ofertë atë janë shumë më të mira, edhe më vjen keq për në Shqipëri që i kanë rritë çmimet jashtë zakonisht shumë, edhe është, unë e kuptoj që janë 2 muaj sezon edhe do të me shfrytëzu këtë sezon të shkurt që e kanë, mirë po disa vende që kam qeni, kam po disa çmime janë jashtë zakonisht në alta. Edhe unë mendoj që çmime duhet jenë soma normale edhe njerëz shkojnë ma tepër edhe ma me dëshirë. Dhe përshtypja kur thot Ermal Fejzullahu që janë të lartë, i bien atjerët së... jo, flasë gjuhën e popullit edhe qka nuk është okej, nuk është okej. Apo kuptam, pëse me shku, na për shembull me marrë oferta me ikë Turqi, Milan të hollat duke posë parasysh që e kemë bregdetin ton ofër. Mirë po, ishen disa vene që nuk është për atë që ofrojnë. Pajtojmë, këto edhe do ashtë ta me ndërlidhë që çmimet janë shumë të shtrajta në krahasim me ata që të ofrojnë. Edhe për atë arsye, ne po, një familje po kufuzohemi me shiku ofertat të tjera, qoftë Turqia, Egjipti, apo ku ta di që ta japin paketën all inclusive edhe e pagun një çmim shumë të arsyeshëm për çka të ofrojnë. Ndërsa në krahasimin këtej, e ki për shembull dhomën vetëm me mëngjes dhe e pagun natën, sa e pagun atje për shembull. Nuk janë gjitha vendet, a din, mos ti bëjmë po ka shumë vende. Ka të tilla që janë shumë. Okej. Gjeneta, Për pushime halon s'kena bo plane, veç sigurisht me familje. Për ndryshe jam halon studime, e plane s'kam halon. Do me thonë, ajo pytja si ishte me familje, me të dashurin, me familje. Apo shoqërin, me kësh konti? Zakonisht me familje, veç më nona mi përshisa ma shumë edhe shoqnin. Okej, okay. Besart, ke planifikuar ndo një pushim ti? Po, mendoj me pushu, përmërsisht kolegve, mendoj me pushu në Shqipëri. Edhe pse i rritin çmimet, edhe pse çmimet normal që janë shumë të larta me krahasu me pritjen edhe me ato sana tjera, po ndryshe un po shon trupi në Shqipëri edhe besoj që aty edhe gjithmonë do t'i kaloj pushimet. Okej, okay, mirë shumë. Cilat kanë qenë pushimet më të mira që i mani në mend një jetë? Shkurt, nëse ju kujtohet. Besart? Vitet 90-ta në Greqi. Më thonë, e mbar një pushim. Me kënd ishe? Me familje. Me familje. Po. Dhurat? Unë kisha mi vequ 2 udhtime, edhe ato të dyja janë me 2 fëmijët e mi. Kemi qenë në Disneyland Paris edhe kemi qenë në Europa Park në Gjermani. Këto janë 2 udhtime, ndoshta që i kisha vlerësu në kuptimin që kemi qenë gjithë bashkë, të të katërti, do më thonë në fisi dhe fëmijët, edhe ka qenë një atmosferë shumë lezeshme në kuptimin që edhe fisin e kemi shti në përdo loja që s'ka do ashtë me hy, kështu që okay. Ka qenë lezeshme me po edhe, po e kemi sfidu, ka qenë edhe lezeshme me po reagimin e ti ku s'ka do ashtë me qenë pjesë aty në lojra. Kishte frika, po pse? E ka frikë pak penalsis, edhe ne kemi marrë me zërë. Ja keni hek tutën, Ermal? Për mu, pushimet që nuk ja arroj asë njerë, janë ato kur kemi qenë fëmi, që kemi shku në Ulqen, në Trante, dhe kanë qenë të ndjerët, Rasim Thaqi, Cima, Ibrahim Krajkova, Leci, ka qenë Sevdaj Radugoshi, babi, me, edhe ne gjithë dhe me thonë me fëmi, edhe janë pushimet matë mira që i mojë me si fëmi, që kemi, këna kalu mas mirë në herë dhe shumë në kanë bo me qeshtë të ndjerët. Edhe ato gjithmoni kam kujtime, dhe më thonë, si fëmi. I përkujtojmë me një duart rokitje. Po, pa tjetër. Këpse janë kohat që përfletë Ermali kur që të gjithë këta bënin kaseta humoristike së bashku dhe në mbanin, themi kështu, me humorin e tyre shpirtin gjatë. I falenderojmë shumë për gjithë humorin që kanë bërë dhe në kanë dhuruar për gjatë viteve. Faleminderit Ermal, po Gjeneta? Nuk është që kisha vequna i pushim, se gjithë mund kalojmë si mas ma mire, po para 2 vite vjemi mbledhë ko gjatë do pjestarës familjes, kemi qenë në Ulqen, aty kisha thënë që këmë kalu ma mire. Oke. Esar? Pushimi jam i paharruar. I paharruar? Me vajzën time, kur kam shku mas parë herë në pushim. Oke. Më rritë vajza me shku në pushime dhe pak këzhurë me sene, po është i paharrushëm për mu. Sepse o kompletu familja, do më tha, dhe ndjesha ndryshe në pushime. Oke, okay, faleminderit shumë, një duart rokitje për të përgjigje. Do të komentojmë 3 fotografi, ta komentojmë të parën. Qfar ju thot kjo? Ideja është e kësaj rubrike që
kur e shihni këto fotografi, çfarë ju shkon mendje? Diçka që e vlerësoni për momentin. Mund të flisni kush të doni. Koha, që jam gjithmonë vonë, me vonesë. Okej. Okay. Koha që gjithmonë je vonë, sa është 10 minuta apo para apo mrapa? Pse vonosh? Gjithmonë më dalin nai pune pa planifikume. Okej, okay. Besar? Fal me sa. Jo, fal. Nisoj. Po më asocion që po më ndej, po më tregojnë që koha nuk thehet. Kështu që çdo që kemi ndërmend me bo, ta mendojmë dy herë, sepse nuk mundemi me kthyma. Mirë. Besar ti tjetër, me qënë se pati ndeshje kështu. Sarë të shohë urën, koha është e vlefshme. Për mu do të thotë shumë kjo. Edhe të shqiptarë shumë lidhët kjo se gjithmonë me vonesje. Çdo sen i shkoj me vonesë, edhe kështu që pas ka dalë prej dhejtve. Pas ka dalë prej dhejtve. Nuk di qka ma shumë. Dhurat? Unë pa asocioj me fmitë e minë, ndoshta, që janë të rritë pak ma shpejt se sa që duhet, apo mund, ndoshta, po mdukën që ata po rritën shumë shpejt, edhe gjithmonë po mundohemi kushtu ko sa ma shumë që është e mundën, sepse momentin që ata rritën, si ne që jemi rritë edhe kemi shku në basë punëve të unë. Në periudën kur po të vjenë keqë që po rritën. Jam në atë periudë, 7 edhe 10. 7 edhe 10, është koha me bo edhe 3-tin edhe tani njësë prej fillimit. Ka përvoja, po të them. Kështu du me thonë, sa ma shumë që kalojmë kohë me fëmijët tonë, se janë të vegjël, është tash ma mirë, sepse vjen një moment që ata rritën edhe nuk është që rrinë edhe kalojmë kohë shumë e neve, kështu që. Ermal? Mu lëllën 3 sene. Është ora 10:10, është ora kur kom lindon. E sakt. Okej, interesant. 23 gosht në 10:10. E dyta që kam rënë mend është me regullu orën, se jam qu edhe nuk e kom regullu, e kom keq. Edhe treta është që mendës po presë sa ma shumë që po shkojnë koha, edhe me mujtë mu hek pandemija dhe me orë sezona për neve këngëtartë. Qëto e kom nërmen. Okej, okay, interesant. Kalim të fotografia tjetër? Dhurat? Këto fisi garanti kishë mshelë sytë. Ishtë friksu pak pej në alësisë. Po di që ka me komentu të kjo foto e atjetër, këto selfie që zakonisht na u kam bota është pak rutin, edhe i bojmë gjithë si i vogël, si i madhë, si qëfar do moshe tjetë. Po veç, i dini ato selfie të rezikshme se kjo, shie ku ka hipë për me bo një selfie kjo. E kuptoj, po jeta është e tilë që ideat inovative në këtë rast, po marrin shumë lajka dhe pëlqime, kështu që njerëzit po bojnë gjana tila. S'kemi kam ju ikë. Mund të komenton Besarti? Ishtë të kemë nduar. Dy gjana më shkun mend. Një që bota është shumë e madhe, vendi jonë është shumë i vogël. Okej. E dyta është që... Pre nga të shkojnë mend kjo? Sepse që farë ndërtimi. Kjo po më shtinë me thonë bashat fjallën kërkas jemi. E dyta është që kjo puna e selfieve dhe qëtu në rjetëve sociale, do me thonë me vetë faktin që vetëm një rast ka qenë që ka hubë dikush jetën në kësi loj tentative, që apo e nëta. Shumë imi të umarë me këtë punë, nuk përbëjmë më fotografi për me majtë kujtim, përbëjmë fotografi për mja të regu njerëzve që jasë nuk i njohim. E kjo pak, edhe pëse për e thome dhe unë të njëtë njëa e bëj, por ndoshta du të me fillu pak me paku këtë gjahë. Si stanë shumë e thamë këtu, me umarë ma shumë, nështëta me fizikisht, me fëmijun e jo me fotografu e tani me lane, me e këshin fotografi tu kona i që aty. Pikrish. Gjeneta? Nuk e di, besoj që kisha bo... A bënë shumë selfie ti? Zakonisht po, besoj që kisha bo edhe këta. Besart? Si e posh, më shkoj menja, thash i shalla... Kur nuk më shkojnë ke menje me bon kështu si kë, se kam problem në alësin. Edhe dyta, nuk mund është mu rritë ma shumë, ose mu bo ma i masë sa aqë sa ka thonë zoti. Do më thonë, kjo ka mujtë, ka deshtë me bo atë farpune që jam shumë analtë edhe besoj që ka reziku shumë. Nuk menoj me bon kësi gjona palidhje, mu më do këtë palidhje shumë. Oke, Ermal? Stive që shumë tereni përshtatëshëm për Spider-Manin, kështu. Më kopë në vërë. Tereni përshtatëshëm për Spider-Manin. Okej.
Unë e urrej shumë në alësin, e kam fobi shumë. Edhe në aeroplan më thonë, rallë në erguzoj kështu me shqyua, din ku jam, edhe nuk e du heq në alësin. Moj me në Australi, kur kom qenë Melbourne, në kanë qutë kështu në surpriz, ta kena me ju qu një venë edhe keni më knosh. Ishte një objekt shumë naltë, ishte një dhomë që si me lift doli prej objektit komplet, edhe gjami ishë... Po, ishë transparent. Edhe për njëherë veç u hjek, edhe veç e këmë gjithë vetën me një qështë të umojtë për do hjeka, me nuk që shkova qa që pata, edhe du me thonë thashë surpriz ma të mirë s'kum pas as njëherë, veç që të më njëherë në tokë zotit edhe zhdo këmë një. E kam telefonin këtu, duhet të bëjmë një selfie, me që se është. A e bëjmë një selfie, unë me ju, kamera. Ermal, për duke është? A me të ardhë më të në gjitë për trupë? Jo, mirë jeni aty. A, fajmë dhe. Se s'pe bani edhe ju ka një selfie? Jeni që jeni këtu. Ose, sa selfie ki në telefon? Sa i këti? Sa bëndite? Unë në krasin që shmune... Në falj, në falj. Tash dhe telefonit të regon sa selfie ki. Me bëjnë një njërë me publik, shto? Shtu që unë po të regoj sa selfie kom. 5 leti pas na, prej krejtve, vetëm pak, ku të regohet numri, prej 328 fotografive dhe 120 videove. Falë, veç 328 fotografike? Po, i kom bartë, i zakonisht i bartë. Unë e më mirë nuk po. Hajtë dorat në të regohet i kalëzhe që ka jam selfie. I kom 328 prej sove. Jo, në fakt... Unë i kom 263 selfie. Oke, sa fotografi krejtike? O zdi, as ku këshyrot për besë. A jena... 3700. Që këshyri, ku i këtë shkruun? Besart, 3700 fotografi. So giga, so giga e kjerë ma të dhe. 35.000 fotografi. Që tu i ke 35.000? Kërti 36.000 fotografi, po, sepse e kom një iCloud, që është ajo kjutera, dhe gjitha fotografi të ruën atë qëllin gjithar. Që se kuptan kur kush mbot, s'ka është ajo iCloud. Një farë, rëje. Po, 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 s'ku është. Rëja ime. Po, që të rë dhe ruën fotografi. Edhe? Për jasë kërë mund është. Edhe pra, ta është i ruj krejt në telefonë. Sa selfie paske? 3.000. 3.000 selfie? 3.000 me 35.000 fotografi, jeve shumë. Dikon atë. Ashtu për bjenë. Jo, me përqindje ma pak se ona. Me përqindje e bjenë ma pak se ona. Krejt femnat kanë shumë a shumë fotografi në telefon se moshkujt, ma mërmenja. Po jo, ka ashtë një luksin një fotografi në telefon. Si preferoj shumë. Si preferoj? Kur nuk dalë mirë. Kur nuk dalë mirë. Dhe kështu që gjithë jam shëshëri edhe koku shumë në qëtë në fatë. A di qështojnë që ato fotografi që i fshinë, ose që ato selfie që i fshinë, që a je vetë vetja i vërtet. Oke. Ato që i ke rujt nuk je, du me thonë që shki qef me qenë. A bëni nervoz ndoj herë, pëse s'dallin mirë selfit? Ti shkon me film, Resul, skiqare, se si shetë dirisa ti realizon fotografi, tash, delete, plus edhe aty në recently deleted. Po, si janë. Nuk po di që ka me thonë, unë e bëj punën e fotografisë që sa e sa vite tash edhe jom mësu, do me thonë nuk është që më pengon që doli. Po e shot që si jom disponim për shembol edhe s'dalin fotografit mirë, atër e lo këtë punë edhe bënë edhe pa postu bre është. Ermal? Ke mjaftë kërkesa për selfie. Ma fanë, fanë tripi, fanë dilberish, adhe ke... Kur fillon mu plëtsu njerë e të genë zera që shto krytë pak për por, adin edhe... E jemësu. Po, edhe kur për ndrej që vetin për qësë kështo krytë adin, edhe shumë mirë. Shka njerë kur për më kapë di kakamira, adhonë që farë krymo dhe zërë. Edhe nuk për një në ratë shto kur pisho fëtët që për më bënë dikosh. Veti të ndrej që të njerë, gjithë dhe pas qyre edhe kështo... Fenomen i epokës sonë është selfie. Dhe me thonë, të gjithë bëjmë selfie edhe të gjithë jetojmë me to. E kemi edhe një fotografi të fundit. Ha! Ermal. Ermal. Rahmet shpirtin apostë. Si pas këmë po më ati. Allah, zdi. Që visari që shkerë se ja ka kujtu në i vardarës me të mirë. Qa me thonë? Mirë, ta kujtë të dashë, më kur i shenë i paratë, qëfar ju shkonë mendje? Njerë stojnë shambull veç shneta, po shneta, Allah, ka njerë edhe kombinim me pare, do të se problem. Po, në qëfar bote po jetojmë, në shumë e vërtet. Dhurat? Po, në qëfar bote po jetojmë, është shumë e vërtet që edhe shneta, kove të fundit po bljehet me pare. Po,
është një shprehje. Është e lidhur mirëqenia edhe me i paska po. Kop gabim kjo se u dosh çeli. Kam u ndor djat. Është një shprehje ku thuhet që në çopë se paraja nuk ishte me ekzistu, ai ishte çun mëngjes me botë njëjtën punë që e bën. Kështu që nuk kom ndo një koment tjetër sa i përket kësaj. Unë jam person që nuk di me kursy, edhe me njëherë, për shembul, kur të marrë rogën, ose para që i fitoj gjatë punve, me punë që i bëj, dhe me thonë gjithmonë e di, ose planifikoj një pushim, ose planifikoj diçka për fëmijët, ose ku ta di unë. Nuk jam njëri që kursej, edhe nuk mendoj që... Pra nuk je kursimtare? Nuk jam kursimtare as pak. Besar ti je kursimtar? Fisja. Jo. Po dëse unë njëjtë edhe unë nuk jam, kam kritik prej Edonës që nuk jam kursimtar ose nuk jam menagjus i mirë i pares. Ajo mundohet me ma asë e atë punë, po kjo fotografi ma kujtoj grune, ish grune Bill Gates, e tash që jo da, garantosht të i numru pjesën e vetë. Po thonë keshi ka aji, jo me veç me në i farë enter aty edhe. Ajo i numërën zerot. Ajo i numërën zerot. Po cili është raporti ytë me paratë? A di se, e vërtet është... Kjo në lidh me raportin që kemi ne me jetën, me paret, me kohën, me shoqërin. E vërtet që ato që u përmendën, shëndeti, mirqenja, lifestyle-i, kuptohet që nëse ki ma shumë para, është normale, është e logjikshme, legjitime me pas jetën matë mirë. Kemi poetizma, kësi farë sentimentalizma në për filma, kërë shojmë që nuk është gjithë shka paraja, është shëndeti apo dashuria, ose banaliteti i pytjes a dashuria pare, por nuk besë që ndohën këto, në këtë botë që pojetojmë nuk ndohën, kështu që as pa këto nuk mundësh, as pa dashuri nuk mundësh. Por në do shta një balans me gjithë, aj balans është pikë pytjet, për dikon është bolë një shumë e pareve, për dikon nuk është, kështu që... Oke, Gjeneta, ti e më ereja në panel, ala nuk merë rogë kam për shtypjen. Marë... Do me thonë për punë që i banë kështu ko pas kohë. Ko pas kohë, edhe unë kisha thënë që nuk jam menagju se e mire pare. Do me thonë edhe ti qka fiton i hargjën. I hargjaj, po. Dhurata mundet me donë këshila, se je në botën e modelimit edhe ti njëjtë. Dhurata... 5 minuta këshila, mandej. Unë janë po, okej. Besart? Nuk e di, parja për mu së gjithë shka. Si? Parja për mu nuk o gjithë shka. Oke. Kur që shumë pare, kështu e për shumë në jetën reale dikuj, me ndoja a jep për njerë që ka nevoj. Oke. A është asë personi që jep për ata njerë që ka nevoj, sepse pishon kushte, qëfar kushte kanë njerëz në për Kosovë, dhe ka nevoj, do më thonë, për shumë sene elementare. E dyta, jam shpenzus shumë i malë, jam shumë shpenzus sa që nuk e di ma shumë do këtë hargjitës e sa marë, edhe kam vinë se dihet. Po, kryesore nuk e zonë diçka të rëndësish me parenve, që e zonë nevoj që të vynë për jetë gjonët elementare, dhe me thonë, nuk lakëmoj shumë para. Êshtë pak tipike shqiptari kjo, rogën, më falë, vësat. Po, sush. Rogën 300 euro, kalkulimin fundi ki hargju 750, ku i ki marë edhe ato tjerat, nuk e di. Të ardhurat i kemi matë më dha. Po. Herman, për ta përmbyllur me ty. Nuk përdi qa me thonë, e lidha pak me shakom, pak e vërtet. Unë mendoj që këm pas fatin me qeni edukum, sepse shumë ka të bëj sa i edukum me të holat. Edhe qyshdin me menagju edhe sa ndikojnë karakterin tënë, si person. Bota është ma e mirë me ma shumë të hola, mund me bo njeri u një jetë të mesme me pas knatësi shpirtrore edhe me ma pak të hola. Në mendoj që ti duhet t'jemi dorë lirë, jo t'jemi dorë ngurtë, së mos ata që i kanë kushtet, edhe t'luftojmë për lekun jo të... jo me jepë ftyrën për paratin, një farë kuptimi. Qash. Okej, faleminderit shumë. Kjo ishte pjesa e parë e emisionit Libero, do t'a bëjmë një shkëputje publicitare dhe kthehemi sërish studio.
Që m'fike shpirtin ti I ke malem pikli Krej qka pata ty t'i dhash Rinin ti me ndor t'alash Si një reze në agi Ti gjithmon më sjell gëzi Ma ishe më e mira Kur për ty s'mu fik dëshira Ti më I ke unë zbesova E unë prore ty më I të kujtova Ta besova jetën time Sa helmove zemrën time Shdo nga ton të kujtoj, me lotë syon të kërkoj, të kujtoj e kurës të haroj. Ej se I ke dashuri, po më lotojnë këta sytë mi, plot piklim që I ke kujeti. Fike shpirtin ti I ke mëne piklin krej qka pata ty t'i dhash o rinin ti me ndor t'alash si një reze në agim ti gjithmon më sjell gëzim ti Ishe më e mira Kur për ty s'mo fik të shira Ti më I ke o zbesova E unë prore ty më I të kujtova Ta besova jetën time Sa helmove zemrën time Shdo nga ton të kujtoj, me lotë syon të kërkoj, të kujtoj e kurës të haroj. Prej se I ke dashuri, po më lotojnë këta syte mi, plot piklim që I ke kujeti. Për shdo nga ton të kujtoj, me lotë syon të kërkoj, të kujtoj e kurës të haroj. Shuri, po mlotojnë këta sytë mi Plot piklim që I ke ku jeti E këtëm Pireci, orkestra, faleminderit shumë Faleminderit shumë Na emocionove për sëri Faleminderit shumë Do të kalojmë në rubrikën e radhës Në radhë do tjetë rubrika e dhuratës Kujtimet e arta Mirë po së pari më lejoni që unë Ti falenderoj sponsorët e emisionit E falenderoj së pari laboratorin Olive Bashkohoni me mira njerës Që tashmë besojnë tek Olive Ata besojnë sepse laboratori Ka standartin ndërkomtare në fushën e shëndetsis E veçanërisht në atë laboratorike Duke krijuar kështu një ambient Modern, staf profesional dhe posedon aparaturat më të fundit laboratorike. Në laboratorin Olive mund të kryeni gjitha analizat laboratorike në fushën e biokimis, mikrobiologjis dhe të patologjis.
Gjithashtu, mjekët më të mirë të fushave të ndryshme tashmë i janë bashkuar stafit të klinikës Olive, duke ofruar për klientët shërbime profesionale nga të gjitha fushat e mjekësisë. Gjatë pandemisë, laboratori i mikrobiologjisë molekulare është duke ofruar shërbimet për testimin PCR me kapacitetet dhe saktësin më të lartë në gjithë Kosovën. Prandaj, ndjehuni të sigur duke besuar tek më të mirët, Olive Medical Laboratory në Prishtinë. Do të falenderojmë tani edhe sponsorin e radhës, Ozone Hair Clinic. Klinika e cila për gjithë ju që keni nevojë bën mbjelljen e flokut, të mjekrës apo të vetullave, pa efekte anësore sepse është mikrokirurgji dhe ka një ekip të mrekullueshëm që vjen nga Stambolli. Posedon stafin profesional me kujdes maksimal ndaj klientit dhe deri më tani ka treguar rezultatet më të mira në vend dhe në rajon. Nuk keni pse të mirë një rrugën deri në Stambol ose deri në Tiran, kur diçka e tille mirë bëhet edhe në vendin tonë. Klinika gjendet në Prishtinë, prandaj ndjehuni rehat dhe pa komplekse me Ozone Hair Clinic. Nga ekipi po më duket askush nuk ka nevoj për mbjellje të flokut, sepse po të kishit nevoj do t'ua rekomandoja Ozone Hair Clinic. Kemi nevoj mi hek do se shumë. Për ata që ka nevoj mu i mirë. Për me hek, kur ta kemi një sponsor që prejnë flok, ua heqim. Faleminderit shumë sponsorve, dhuratë është moment ytë. Një lutëm. Atëherë, i kom pa që ka pas musafirë që edhe kanë qajtë këtu, edhe në momentin që, du më thonë, këtë karike, kom fjallën. Kujtimet e mija... Êshtë të vërtet? Ja, kujtimet e mija... janë të pa qara sot. E para është lidhja ime me fisin. Dhe të tentova me zgjedhë vetëm këtë foton e parë, ku e kemi zyrtarizu një farë mënyre lidhjen tonë. Edhe pse gjithë këto vite tash kanë kaluar, neve asë njëherë nuk kemi martuar. Jemi të dytë single në komunë, por që kjo nuk na pengon, apo nuk në ndalon të zhvillojmë dashurin tonë edhe cila ka sjellë një jetë dy bukurosha. Qëfar të kujtojnë këto fotografia, po qëfar momente është janë, e para dhe dyta? Nuk është, e para është një loj, si me që... E para zdo koment. E para zdo koment, pa dyshim që zdo koment, është zyrtarizimi dashuris tonë në kuptimin që i kemi ftu një pjesë të shoqërisë dhe familjes të ngushtë, edhe kemi mbledh bashkë edhe në këtë formë një farmyre ju kemi të regu që unë edhe fisi tash kemi njës një rukëtim zbashku, një bashkjetes edhe... Urna? Në tunel. Në tunel, po. Edhe, po. Po, shumica kanë qenë familjar shumë shumë të ngushtë edhe ma shumë ka pasë shushrin kuptimin që gjithë kanë qenë të ri edhe ka qenë një atmosferë. E kjo e dyta? Këtu është dasma vlau tim. Arsia pëse e zgjeda këto është me tregu që edhe pëse si jemi martu, unë mendoj që martesa është kriju pak si konstrukt shoqëror të këni, edhe është një farmënyre që musë pengon, do të thotë që s'kemi pas dasëm. Ja, ta shë ose martu është në komun, t'je përmende edhe në komun, një single, edhe kështu dasëm s'ke bo. Edhe kështu dasëm s'kom bo, po jom taken, asë shpi bjen, anglisht, full. Kër ufton me fmit, veç vetë ti ki problem tani. Jo, as pak, e kemi provu këtë sendo, më dohë që është cikur mitë një farë mënyre, se së më ka pengu as njëherë dhe rritash. Në është ta pak puna e mbjamnit? Puna e mbjamnit. Se nuk je martu në komunë? Në fakt, kemi pas një termin gjatë shtatë zanisë, kur kam qenë une, edhe kam qenë smur atë ditë, edhe nga ka ikë këtë termin, kështu që e kemi lonë me qenë se fëmijët po u registrëshin edhe pa kurorzim. Pas ka me të hajtë sot ajtë njësër. Hajtë sot ajtë njësër, kështu që tash jemi, i kemi bo 12 vite gati. Oke, interesant. Do me thonë... Jemi kujtimeve që unë e qmoj jashtë zakonisht shumë, sepse Fisniku është një person që mu më ka... Më ka ndimu jashtë zakonisht jo vetëm karierë, po më ndimon në kuptimin për ditëshëm, më shtynë për param, gjithmonë më jep shtytje edhe për kraje, për gjitha idet apo punët. Që më shkërin menë që fisi mundet me thonë si jam mërë unë i martu, gjithmonë mundet me thonë si jam i martu. Mirë, shtu. Kujtimin gjithë? Edhe dhrota mund me thonë. Edhe dhrota mund me thonë. Kujtimi dytë janë këta dy bukuroshat e mi, që normalisht si qdo prind është e pa mundën mos me i kujtu, unë së mundën me nda një kujtim të veçant që me thonë kjo është kujtimi ma i veçant, normalisht jënë lindjet, po këta më mbushin me kujtime qdo ditë, edhe prej vek pakti që fëmijët jënë
si me e quajt, krijesa më magjike që është në botë, edhe që më përmbushin çdo ditë, me çado që ata bojnë, edhe kur të mbojnë nervoz, ose edhe kur të mbojnë me qesh, çfarë do që ata bojnë, për mua është një përmbushje shpirtërore që nuk mundem pa qenë ata këtu në njërin për kujtimeve të mia ta. I ke vetëm 2 vjet. Kam 2 vjet, po. Tash më duhet ta keq përdori pozicionin tim këtu të them që pa e bë edhe një qik, nuk je tamam mam. Mirë, si pas shkencës është gjinia mashkullore ajë që vendos gjinin e fëmijës. Bashkë me fisin. Bashkë me fisin, kështu që do të bifol fisit pak ma shumë me thonë, bën diçka se... Fis, po. Nuk je tamam bab nëse nuk e ke edhe një qik. Aje kërkon, në fakt aje kërkon, mirë po ja që... Ma drejt për drejt, zdi shami thonë mu, Nuk po fajt, du të me thonë fisi që i ka bobit. I ka bobit, pra. Unë komendoj që duhet me ndjek një farë kalendari kines, që thonë e ndoshta ja që lojme edhe qikës. Ma mirë Shqip, le kines, kalendar shqiptarve, këqyre le kines. Falem derit, Durat. Tjetëri kujtim? Tjetëri kujtim, kjo jam unë. Nuk pa ata një foto të ati vitit që mu kujtu një kujtim që e mbaj kështu për zemër. Ka qenë në vitin 2006 një përjetim shpirtëror që unë kam hasë në momentin që kam qenë shumë rastisht në një liqe alpik në pej në malit e rrugovës. Licenat, po, të më thamë. Licenat. Kjo është foto që është bu vitet e fundit, mirë po nuk kisha foto që me dëshmu atë të 2006-ës, aty ka qenë një moment që une kom përjetu një farë ndjesie, një farë letësimi shpirtëror, një farë knaqësie, kur kam qenë balë për balë me natyren e cila është në nalësim bidetare, të pa arritëshme me një ndoni form tjetër transportit përvec se me kom që na i ka falë natyra, kështu që e qita këta që është për mu një si me e qujt, nuk dija si me u shprejt, që kam bon me undi sa her që unë marrë një rukëtim të til edhe ndodhën për balë. Dhe tash bën shpesh hiking, apo? Tash bëj shumë shpesh hiking. Do me thonë, kam fillu në vitin 2006, e kam pas një pauz në gjatë lindjes së fëmive. Tash jam rikëthy, jam përveç kësaj që bëj, do të thotë, gjdo vikend, ose edhe gjatë ditëve tjera të punës, kur jam pak maja lirë. A hipa ty ta jo maja që i thënë maja e dhis, apo si i thënë hipe? Ka maja e dhis, ka maja, këtu është afer guri kuq, është bjeshka malsorit, ka plot në rethin, ka plot maja që kam bri. Se unë vitin e kaluar isha ty me hip, apo me zbrit, zdi që shkam zbrit. Ma letë të ka dukë për me hip. Po. Që di, se zakonisht gjitha në kohë në... Jo, zbritja ishte ma problem për mu. Zbritja ma problem. Nuk e di për mu, është një ndjesi jashtë zakonisht që mu më përmbush, më ndima në shëndetin me ndorë, më ndima në shëndetin. Si po të qikon Ermal, Ermal? Kom i bedhon e që fanin. Po. Kom qenë e kom po. E ke patë, më thënë. Po. Më ndima në jashtë zakonisht në... Më shëndetin ka përgjysë, më karo me pushu këto. Më dënë se rovesh më gjitë nalë të tani. Jashtë me të vërtit një vend mrekulli. Po. Edhe jo vetëm kjo, unë përmendoj që Kosova ka shumë vendet bukra që me të vërtet ja vlen me vizitu, edhe jo shumë prej tyre janë largë qoftë me transport dheri të pika caktume ku fillon ecja, edhe nuk janë gjitha shumë të vështira që disa munden një farë mënyre të kenë një farë hezitimi, a munde me embri, apo së mundem, kështu që jo si gjëroj gjithve të tentojnë, të fillojnë, të adalin pak ma shumë në atyrë, të ikin pak ma shumë nga kompjuterat, nga këto teknologjia cila për në rethonë, sepse me të vërtet është një tëndën, të mendojnë me shtikla kështu... Përbes, zdiam ke pa kur erda këtu me kom ardhë me të rafshta, edhe këto janë veç sa për emision, se për ndryshë mu gjithmon njerëzit më shohin me të rafshta, qofshin patika, qofshin këpuc pataka. Në televizor së kemi pa të rafsht, kështu që... Po, më keni pa, të vërtit nëj, se nuk pas ka rastis me ndodhë, për emisionin tim zakonisht e bëhaj gjithmon e patika, në të rafshta, do me thonë. Okej, falimderit shumë për këto kujtime, ka të bukura. Në falimderit që e sonë të menej në Libero. Rubrika e radhës është për ty, Besan. Kemi vendosur të të sfidojmë me një fjalim, apo me një fjalë që ti e zgjedh të thuash sonte. Zgjidhe skenën ku të duash, unë po ulem vendondit dhe ti thuaj për qëfar ke për të thonë. Faleminderit. Me qenë artist në Kosovë është sinqeresht sfiduese. Po mendoj është në këtë botën sfiduese, po flasim për këtu se që tu pojetojmë. Është e fështirë edhe me vetë faktim se duesh kur mundosh mi arritë gjitha vetë. Pa përkrajin e dikujt,
edhe kësa jashtën edhe pengesat edhe gjanat demotivuse që ka njëherë shfaqën. Por, kur e din qka dënë, kur e din qka posynën, dhe kuptohet të prek zoti pak me talent, atëhere nuk do të kur me ureshtë për me ndjek andrë. Kur kam qenë fëmi edhe unë kam pas andra, si që do fëmi tjetër. Kom pas qef me performu, kom pas qef me imitu Michael Jacksonin, kom pas qef me valzu, por kur i kom pas 8 vjetë, këto andra për një moment mu kanë ndalë. Sepse njeri ju që kishme mështy me i bo këto andra, e ka hup jetën, e aj person ka qenë nana ime. Dhe për një periudhë, thjeshtë mu kanë ndalë ato andra. Dhe pastaj, kur motra e Dita ka fillu me studiu aktrimin, kom fillu me mendu për andrat e mija. Dhe ajo, kur ka shku në provat e veta në teatr, dhe më ka marrë shpesh me mu, kjo ka qenë vitet 96, aty kom vendosë se që ka bëdu mu bo. Kom vendosë, prej atëherë kom ditë që kom mu bo aktor. Dhe kështu i kom përfundu studimet e aktrimit dhe kom pa që puna nuk të pret duar hapë. Së është veç e kryve aktrimin edhe tash kanë me të prit rolet. Edhe kom kuptu që për me arrit diçka dush vetë të me vrapu, migra vetë, me realizu ato që pëdën. Sepse unë me shokët e mi, shokët ri, djemët ri, energjik, kreativ, kemi hasë, jemi refuzu shpesh. Kemi refuzu për njerëzve, për personave specifik, jemi demotivu, jemi demotivu me fjallët si ju nuk dini me bo film, jeni tu pa andra me syqel. Por për kundër krejt kësaj, ne nuk jemi ndalë, kemi vazhdu punën edhe ja kemi dalë. Edhe unë tash me ata shok, i kom 4 filma në prapa meje, filma cilat kanë lonë gjurmë, besoj në historinë e kinematografisë tonë, dhe kjo është një rezultat i cili për kundër krejt atyneve pengesave, krejt atyneve demotivimeve, këtë mos përkrajes dhe sfidave që të vinë njëtë, ju duni me vazhdu, sepse si që thot një fjallë, ne dim, duam dhe ja dalim. Familinderit, si që kishme thonë djali janë. Familinderit edhe juve për këtë fjallim dhe për mesajin që e dhatë. Faleminderit shumë. Në regull, Besat Slamniku, do të kalojmë diçka më relaksuese, i kam disa pytje, 5 i kam, po mund bënë edhe 4, mund bënë edhe 6, në varët se si rjedhë situata. Pytja ime kështu është, e keni përdorur ndo njëherë, se cilin nga ju, famën për t'i ikur gjobës në trafik, Ermal? Asë nuk pretendoj ndo njëherë, e di që shumica e policisë Kosovës edhe rastisë që më njohin, e kam parasysh, po në asë njëherë njëtën tim edhe nuk është asë njerëzore, me thonë drejten, me thonë që une gjithë jemi nër ligjin edhe po ka pos raste kur dikush përshamu nëjë policë ka thonë që okej, mëse bëm, mëse përsërejt ma këtë gabim, po unë për momenti përshamu nuk e kom lejen, se e kom hupë, se e kom prej shpejtësis, e marrë edhe 3 mujë, kështë që... Për momenti nuk për vëzit, në më thonë me shofer? Me taksi. Oke. Në të tjera, nuk i pas ka funksionu shumë, fama. Jo, se gabimet një pas nishme edhe i falenderoj shumë policinë e Kosovës se janë shumë korekt, edhe janë shumë sjellshëm, edhe janë shumë mirë. Oke, veç ta kanë marrë lejen. Ajo është gabim jam. Faleminderit shumë për përgjigjen e sinqertë. Durat. Në fakt, unë sështë që kom shumë gjoba dënime, edhe gjitha ato që i kam pas 2-3 sa janë, i kam pas shumë tjesht ndoshta për keq parkem, ose ndoshta një
shpejtësi, po jo shumë të madhe në krahasim me normalin. Kështu që nuk është që kam më është dashur ose kam pas nevojë me i thon policit të lutem falma se ose diçka e tillë. Edhe si sta normali nuk është e dur ai kërkim falje në momentin që ti bën diçka që e din që po bën, domethënë je i vetëdijshëm që po e shkelni rregull që pritet të përmbahet domethënë nga shoqënia atëherë pse me kërku falje edhe pse me u lut okay. Ta falë gjobën. Besart? Po, a priori nuk ki qef me dënu kur të nalë polici edhe pse ki bo gabim. Se ndodhë ka njerë me të ndalu edhe për kontrol rutinore, por atë nuk dënan. Por në shumicën e rasteve, së që më kanë njoftë. Kur më kanë pyt që punën, aktor, nështë ta më kanë falë pëse dhe me kjo artistat jeni dvë bekts, për keni... Po, në qatë aspekt ma shumë kom shtu prej denime. Do me thënë, ta kanë falë, pse kanë thënë i vëbek, ta? Po, do me thënë, po jo pse më kanë njoftë, po pse kanë kuptu që artist, nuk aktor, nuk s'pa ka pun ka jo, a jo, ka qashtu. Ok, interesant. Nuk kede akoma këtë problem, do me thënë. Ok, ku ta merë lejën, mëse përdor famën. Besart, a ke thënë, unë jam filani, kështu... Nuk me ndoj një herë, kom pas një rast, kom pas gëzhojat pluma në kërë, në vetur, do më thonë, dhe kam qenë të shku në Gjilan, me kanë dalë edhe para se mu afru, ju kom të regu janë filoni, që të që që me në reagojnë kur të shuojnë ato edhe spresin asë mi ju të regu se kush jam. Edhe kështu që ju, asë një herë së menoj, diqka me pështu prej një gjobë, edhe pse më nuk... Kur të kanë pa me mija gëzhoja, kështu thëjnë, këj trafikant i armëve. Jo, po me gëzhoja ndodhë shumë sene shumë krime, po kam nga Ministrija Mbrojtës dhe me thonë lejen, që kam drejt me bajt edhe me punu me tu. Po kështu që pa afru hale, kum tentu mi ju të regu kush jam, se thash reagujnë shumë keqë, që mujnë me reagu edhe është gjo normal, aje me të pa është sasit madhët gëzhoja në veturë edhe mes me reagu. Që kjo pytje ma shumë vlenë për Ermalin, po unë po e modifikoj pak pytjen. Gjithë e kemi atë momentin kur fotografohemi, hop, e bëjmë kështu barkun. Ermal? Po s'po kom ku e qoj. E ke bo kështu? Apo, a e keni ndo një pozicion të veçantë si doni të dilni në fotografi? Unë a rrasë që kom gjithë drejt me të kalzu. Të ke gjithë? Jo, komendoj, komendu që e kom gjithë kër e kom pa fotografin, oho. Qështë ishte? Katastrofë. Po qëfar pozicioni me ndojshë kështu? Unë e kom që duna me të rejkë bërë. Po këj fotografi jem edhe i kësaj, Arton Humolli gjithë nga qëtë mirë. Edhe gjithë dalë edhe që që i tha edhe Ermali. Po më dryshon fiziku, më ushtesh, adenë. Jo, që ajo, edhe të është aje që i ka thonë Fadili edhe Arton në thotë, që të krytë pak për para, në heke qëto. Shtu që... Dhurat? Ti do me thonë shumë pozicione, nuk e kje problem për fotografionistë. Unë nuk e kam probleme, gjithmonë kam qenë spontane saj përket fotografive, dhe tëtë jo mundu me ju përshtat edhe kërkisave të fotografëve, ndryshëm me cilë të kam punu. Pa dhe ti japan kështu barkën? Po me raste po, sëpse ne jemi njëz, ne hajmë edhe nëse ndojherë kom tentu, jo kom tentu, po kom hongër pite, para se me shpunu me një fotoshoot normal, që do ashtë me ngrej barkën pak se vrejeta jo. A ka E ke gjithë pozicionin si të fotografohesht i si fotomodele, se ne i pamë disa fotografi shumë të mira nga Prishtina Fashion Night. Falim dhe shumë, po tash besoj që me gjithë pamje, duhet një pozicion ndryshe, që shkon asaj veshje, asaj ti luku, pavarësir shka dëmë fotografi me bu, shu që se cila e ka puzën e vetë, nuk e kam problem anë nëse di shka, thjesht mu përshtatë, spontanisht që shë thate. Besart, astis s'ke... Unë s'kam problem, kështu e selfie me gru kam problem, se gjithë dhe në krojnë e djathë, kështu që atonve kam kujdes. Oke, gjithë dhe në djathë. Një pytje tjetër, lidhet për seri me trafikun, shani deri sa vëzis një veturën? Nervoz. Bësh nervoz? Shumë, në kolona shumë bënë nervoz. Shumë bënë nervoz, kolona? Shumë probleme kam. A para shka në Tiranë, për shumë dhe se më arën Prishtinë qëndër. Oke. Që a ditë e ti që sënë punoj më kërgjë. Du më thonë, aqë bësh nërvës sa që nuk punon. Shumë. Nuk... Ti akoma nuk ke hynë këto pjesë. Besat? Por është e pa mundun, pa dalë në i fjallë. Por kjo ka fillu me u paku, sepse përna bjën shpesh me fmime qenë. Në veturë e këtu për do të menalë gojen. Shtu që... Po sa ta kanë playa ty, me njëherë e një qizënë. Me njëherë.
i kam su disa fjallë cilat kështu ma tërhek vrejtjen baba, jo këtë fjallë. Kështu që kjo një anë e mirë, ma ka ndalu pak të shomë. Po është e pamundu në trafikun tonë, po jo vetëm trafikun tonë, se nuk është, ne pojetojmë këtu, po nuk është vetëm Prishtinë, kështu, është në krejtë krye qytetet e botës. Ka rush hour, ka trafik në kohën e pauzave, ka gjithmonë, edhe New York, edhe në përqermali e din, me siguri ka ra, në krye qytetet evropiane, është e pamundu, vetëm këtu është mentaliteti jonë. Gjermani në dështë ta nuk shanë, na e kemi e shprejim qashtu. Jo me që është shanë. Shanë, shanë. Që është shanë, ja. E ata edhe gestikulacione bile kanë shumë, e ke po. A po, e ke. Po edhe shkëto kanë, ja. Ermal ti. Po mirën vesh me kri. Së dovës kërta prejnë rrugën, diko shumë kja. Unë jë njëtën pozici, nësarti se shpesh më bjanë me i vozit fëmit, ose mi që u shkolla, se mi marë për shkolla, ose ku ta di me shku dikun, nuk është që së shaj, nuk muj me rajt, me thonë, jo, bala nuk shaj, po e kom ndru pak të sharen, e kom këthy pak, o, ta hongë shaloqken, bre, në vend që me shaj diska tjetër. O, me të gjukë shtu ta një të pengon prap? Po, ose diska e tilë, du me thonë, o, loqke ku i kisyt, ose o, shpirt, qka e të bu, në kuptimin që... Me dashni për pas ka qohë. E kom këthy në dashni në kuptimin e të sharës. Shumë ata që të pengojnë. Po, dashni e egrë, dashni e vrashdu në kuptimin e të bërtiturës. A ma shumë shanë vetën kër ja... Për momentin për qëlloj pasajgjerë, dhe kështu që të spelloj këtë. Për shumë shumë shumë. Për momentin pasajgjerë. Me qepi gazë. A ju ka ndodhur ndo njëherë, ose kur ju ka ndodhur, kur e mba një mend që ndo njëherë keni ecur zbathur rrugve? Një milion herë. Një milion herë. E dhe tani? Jo, ta, po. Në shpe kur dalë në barë, pritoj me vesh. Shokva të, për qëto kom problem, shumë, mas shumë di kom problem e grun tem, për qëto, gjona, pëse une nuk i deshi robat që shdojt, po veç i deshi edhe i lëqaj, dalë në barë dothë edhe himrena e zhyt i shpinë, për qëto sene kom mas shumë të problem. Dhurat? Unë në malë. Në malë? Po, sepse ka momente kur i dothim këpucat për me pushu edhe vazhdoj më ndi poshtë e lartë, derisa jemi në kone pushimit, e cim dothë. E zbatur, okej. Besat? Në plashë. Pa, plash, jo, tash më plash me këpuca. Unë e veç më plash. Jo, po më kujto, tash kemi pas një gjerim, ka qenë ftoft, jemi duft, jem duft me qenë datë. Ba e gjithë sfiduse, po, që si sot, a i kolegu jemi Lulzim Bucoli grounding, a është grounding? Puna e mali, po, me një pjesë ditës gjithësysh, është mirë me shkel, me qështë ka falë zoti që thojnë në tokë, po. Edhe mu më ndodhë, herë në fundit e maj me një më ka një photoshooting, edhe i kom pas shtiklat nëmër të vogël, nuk më shra me ecë. U dofke mu këthy më ndru, me marë roba tjera, me shku prapë për me bo fatë, edhe di që veç i kom e i kështiklat edhe kom shku. Oke, zgjidhje mirë. Shumë herë ka ndodhë, me qënë se kom jetu në fshatë edhe jetoj ende. Kote fëmiris, ka ndodhë shumë herë më dalë. Se kështë këta në qytetë nuk hecin zbatë? Jo, tash, këta ju djegin komë se në asfalt është problem. E atëherë të në përbore, në përgurë. Shumë herë tash e kam problem, tash asë në shpi nuk ripa qërapë. Shumë interesantë. Ne luanim futbol me qërapa. Më të këpa asë një loj patike. Ku ashtu e rësë? Ku? Në fshatë, edhe unë në fshatë. Në për livadhe. Pyqja e fundit. A ju ka ndodhën dhe njëherë të flini në natyrë, jashtë, dhe qëfar ndjesi e keni pasur? Ermal. Po, më ka ndodhë, kom shku festa në malin e Tomorit atje që është një fest që bënë të fund mujtë gështë, ka rastis me ditë linjën temë, edhe kemi nejtë aty në natyrë, këna flejtë dy ditë. Si ishte? Shumë mirë. Ishe frikë? Kisha 25 polis njësi speciale me veti. Jo, jo, frik. Tarmatosu në deri këto. Kërë di kështu ndonë një insekta, ndonë një diqka se jo... Jo, kishim shku nga zeshta jo festa e Tomori që është, edhe pa ta shku me disa shok mi Shqipëris që janë polis, edhe kum pas dit lindjen, edhe kena festu atje. Po, normal, natën ka pas qenë që ka në ardhë, edhe kështu, po, nuk ku ka një qka, ka në shumë mirë, freskë, super. Po, kampinge kur kam qenë pjesë e kampingjeve të ndryshme, për ndryshë shumë një ndjenje mirë, sepse në momentin që ti mësosh me flekë në hotelje për shamëll 3, 4 uje, 5 uje, atje i ki miliona uje. Po, oke, dhe më thonë miliona uje, veç shikon latë miliona uje. Vetëm një herë, në
ka një holandez në shkollë fillore, në shkollë mesme kemi qenë, ka organizuar një kamp dhe janë përzgjedh. Kuptohet ai kryetari klasës si ka përzgjedh, kanë ka pas shok. Po, po s'kam qenë në gërmi ku kemi qenë, vetëm kemi fillu me imsu ato të scouting. Scouting? Scouting janë në angjësht? Po shqip. Më falë. Së pa lidhje. Po, një natë kom flejt, nuk besoj që muj me bo, mo. Se? Sëpse kom fillu me fitu disa fobi dhe insekte, këto gjana. Po, gjarë për e... Okej. Ka ndodhën ty? Jo, nuk më ka ndodhë, po besoj që e kisha refuzu edhe më jap raste, se insektet i kam shumë problem. Më thonë përshka këti insekteve. Se ki problem besoj besati, jo? Jo, është viti 1998, muaj prill, do më dhe ofenziva e ishë regjimit serbë, nga kam dërgu në bjeshk, edhe aty s'kem pas as tent t'improvizune, as as zhën, ja kalqu shi shumë i madhë, edhe babi gjithë familjen dhe më shkaj në konë, që shkanë mujtë njerës me mbjetu, e ka morë tenden edhe i kem rodhë në tukë, edhe vi që kem lumës me në lokë shive. Do me thonë e moj shumë tenden sa me në hi ojri, po aja ka qenë notat mërshme në jetën teme, edhe zbesoj që ka me pas asoj note, nuk kam qenë 9 vjeqarë, dhe më thonë, këmë përjetu atë në djenë, shi shumë, midis mali, është e parrushme. Aja ka qenë nota në malë që këmë nejtë në tukë, që kënë më fjetë, dhe më thonë, që është kemë mujtë, po tani edhe gjatë luftës, normal 3 mujë, kemë qenë në bjeshkë, po kemë pasë tanë improvizune, dhe kemë pasë i shpidë, shumë mire kemë pasë, me krasu me atë notë. Aja notë është e parrushme për jetën temë. Respekt, faleminderit që e kujtove, edhe pse në qarje e dhimshme për të gjithë ata që i kanë përjetuar këto. Ermalt, të kemi përzgjedhur tek rubrika për balë tëftuarve. Besoj do të kemi pyetje interesante nga tëftuarit, e gjithashtu edhe përgjigjet. Me njëherë pas pyetjeve, do të na interpretosh një këngë tëndën. Pa tjetër, faleminderit. Mund vini këtu. Kush do të filloj pyetjen i parit? Njëri nga besartat, më duket. Pa përsi, besart. Unë e i pare. Unë e i pare? Po, banë dhe ti, banë. Me Ermalin e kemi një histori shumë interesante, kur kemi qenë dvegjë, a me qëj dvegjë në Ermalin, që s'po disë, cili vit ka qenë? Viti 96, 95-6. Po, dvegjë. Kemi qenë me njerë lepurushat, po tani edhe në kangën trashe. Po, qashtë është. Unë kam qenë në bendin e Ermalit. Okej. Kure ka ba, ka nga... Ndodhet në YouTube? Êshtë projekti i parë... A, është ka nga parë, apo? Êshtë projekti i parë që e këmë pasë, jo, ka nga e parë, ka nga e 2-3, po, jo në YouTube atje, është komplet. E gjemë për ilustrim. Po. Besaj. Po, dhe? Dashta me pyta, a të kujton krejt antarë të bendit? Po. Miloti, Genta, Motra Milotit, ti, unë edhe Bulza. Bra. E moj me edhe ku kena gjiru, se kena në shpeton në borë. Êshtë shumë interesant, sa që ato kohë në janë pa arrushme. Edhe e di që kjo e ka pos një pjesë shumë të fështirë, se ka qenë mas poshtë. Na kemi qenë grupi lepërushat, edhe se cili kokë mbi kokë në minion tjetërit, me sartën e moj me në alosë, i këshin dalë da moshtë të të nejtë, a u krymë ose vliqa. Kohë të pa arrushme, shumë të mira, shumë... Më vjenë mirë që ajë prejtë të shamu. A me ta logaritë si to pytje apo jo? Së me ta logaritë i pytje, bëjë edhe një pytje. Poja, ti e kalove në personalën. Ja, një qka, ja, ja. Qa ta qaj ka, një e ka thonë, po. Dhurat. Atër, sot ka kushtu pandemija, Ermal? Sot dëm ka kushtu? Dëm ka kushtu pandemija. Sot dush. Shifra, Ermal. Shifra, nuk e di. Nuk e di, se tani u zgjatë shumë. Sko mujtë me aludu, po. Me sa zero? Nga ka dëm tu shumë. Po, për fatë mirë, kom punu ndër vite, kom menagju mirë, e kom menu gjithmonë që vjen një ditë e keqe, ose që lartë qoftë të lenë zoni krejtë dhe du të me pasë planin B njëtë. Edhe për fatë mirë, du me thonë, e kemi kalu letë mirë. Shqyqërë shëndetës nga ka prekë, gjithë antarë familjes i kam shumë mirë, vjen keqë për gjithë ata që kanë hupë jetën nga kjo fatkeqësi edhe qoftë e kalume për gjithë njërzimin.
Shpresoj të mos kthehemi më rapa më. Do një pyetje e kemi. Sa mos po na del ndaj Covid-20 tash edhe. Do një pyetje, nuk po di. Gjatë krit karrierës tona, a ka ndonjë muzikë ose diçka që i bjen pishman nëse se kisha bo, disha kanë që atëherë ose diçka? Jo, për gjithësi, nuk kom pas nëjë kongë që i kap nëjë mesaj të keqë ose që ka ndiku negativisht. Të pëlqenë ma për shambull. Po, ka shumë kongë që musë më pëlqenë, po. Po, ta shambull, po dikuj nëjë pëlqenë për shambull dhe. Po. Ka shumë kongë tila, shumë, me të vërtet. Po, ka dhe shumë tira që më pëlqenë. Pesat? Dy pytja si shpetë. Okay. Qysh ndihesh me kon i biri e një legendet muzikës shqiptare, edhe qysh ndihesh me kon dhonë e Rridrenicës? E ti që tash brefë këtë të full për fishek e këse kalëzë që i Rridrenicës. Për mu është privilegjë, është ndihër që jam djali Sabri Fejzullot, edhe i cilit gjithë karirën e ti ka qenë i palodhë shumë asë njëherë. Asë njerë nuk është dorëzu, ka qenë frimëzus shumë, shumë i malë për mu, edhe për gjithë besoj, duke pas parasysh se 76 vjeqare dhe është akoma, do me thonë, shumë gjendjet mirë, edhe është njeri u ma punëtorë që këmbujt me pona e herë, do me thonë, ne othtojmë në për turneja, në për koncerte, në për diasporë, takojmë i ditën e djelë në aeroport, edhe ajo është ma fitë se ne gjithë ne këngëtarë të ri, do me thonë, është shembul, po flasë mas pari si si person. Për ndryshe e kam raportin shumë shëndosh me ta, e kam ma shumë shok se bab, edhe, që a me thonë, e pa që aso ma gjatë, me shëndet, edhe për mu është privilegjë që është një artist shumë i vlerësum për popullit tonë. Kurse e dyta, si dhonë Rridrenicës, është shumë knasësi për mu, sepse Rridrenica ka jepë shumë, në kohët më të fështira, ka një histori shumë të thellë për popullin tonë, sepse dim se gjithmonë sarë ka orë dhe armiko, jënë cakën e pare ka pas Rridrenicën. Për ndryshe, ndihem mirë sepse janë familje me tradita shqiptare, ajo është për mu mbi gjitha, sepse dhonë jam vetë një njeri që i shkoj akoma kështo adetev të mira shqiptare që janë. Besak, ty tjetë ditë. Jo, një pesat të tjetër. Pytje e dytë. Ka mërë pytje e dytë. Po, një pytje, po, se ato ishte veç kujtim. Që mirë edhe unë për aboj një kujtim. Që, ja pja kaloj shtafetën. Që, një kujtim. A më bëha në mendë kërë më ke ngutës kërë jemi kënë tri? Po. Së për moj mendë, po, edhe me të ngutës të e bukër e kënë gjithë mundë, shtu që... Me qenë se u hapë lafin, a tregosit ka ngutës ku ka qenë ajë moment? Une në fakt nuk është që e kam pa, veç e kam pa që dikush më ka ngutës, tani ato shoqet, o Ermal Fejzullaut ka ngutës, ajë këngëtari. E mbaj me në si fmi, kemi qenë, ajë rruga Treshëshirat i kemi thonë, ta është si që e ka emrin, ajë ka... Halo, emri Treshëshirat. Ska lidi sa me në nësi e dina shumë. Po e di në qatë rrugë... I ka disa emra, jo. Po, në qatë rrugë në e di që kemi qenë edhe shpedi, ka ngutë si gjithë... Ta shumë bune më një mirë eqë. Mirë, për që ata e ullë, atë të manë me dukë. Shumë mirë, shumë mirë. E ka mund një pytje. Hajde, ola. E ke bërë edhe jashtë tekstit këngës, jashtë këngës, me Agjen Sabriat dialogun i ri i vjetër, dashuria dikur, dashuria sot, apo veç improvizimi kongës? Jo, ka qenë improvizim. Ashtu në improvizim, po e di pak. Ka ndodur dhe njerë të bësh një dialog t'ilve? Nuk është që kemi bu, se na jem të dy të angazhum shumë. Saherë shihëm, veç kom qef mu qmallë me të si baba me djallë edhe me folë temat tona që i kemi të përdiqme. Fatke që ishë s'na bjen mu po non-stop, edhe kur shihëm që atë kohë e shfrytëzojmë, mas mire do me thonë, që është nuk është që i folim fërë të tema. Këna kalimë më të. Një duar trukitje me gjithate. A kemi pytje tjera apo jo? Unë desha pak ma shumë pytje për Ermalin. Deshta me dita i ka kushtu në i kuj kongë ndo njëherë, edhe a me nërën mi kushtu të ardhmen. Ndo një personi ose ndo një... Ndo një personi real. Nuk e di, nuk është që kam qenë tek shkrus në herë. Asë një kongë temë nuk është që e kam shkrujt. Po mund është me angazhu di kanë për shumë? Po, po jo, nuk ka të bëj. Shumë njerëzë më kanë bo këtë pytjet njëjtë, sepse ka temat ndryshme në kongët e mija. Mirë po jo, deri tashtë kanë dohë,
për të ardhmen ka mundësi që ndodhë, që me i dediku dikojt, që të punë e kena. Atër, faleminderit shumë për pyetjet, faleminderit edhe për përgjigjet. Tani, skena është për ty, besoj që bashkë me orkestrën do të na bëni atmosferë. Faleminderit shumë, atmosferë, zdi që në tomës. Në hopë gujnë me knupat. Të shkrije për një dashuri dhe t'lutem, dhe t'lutem unë për ty. Dhe pse më bën me lot në sy, do se lotët unë nuk i meritoj. Këto netët e gjata si ti kalon. Di që zon je me tjetër kën, dhe shumë më mëltim. I buzë qesh, qërë sa unë pas te je duat des, duat des për një dashurim. Di që zot je me tjetër kën, edhe shumë steje du, dua të vdes, unë dua të vdes. Se të beso ka shumë dhe ta falja u zemrën ti me shkret që digjet, që digjet ta shve. Dhe pse më bën me lot në sy, do se lotë u nuk i meritoj. Do ne të te gjata si ti kaloj. Ti që zot je me tjetër ka, dhe shumë më mëltim. I buzë qesh, qesh sa unë pas te je duat dhe s'duat des për një dashurim. Ti që zot je me tjetër ka, dhe shumë steje du, ua të vdes, unë dua të vdes. Pas teje du, ua të vdes, unë dua të vdes. Ermal Fejzullahu, faleminderit shumë, Ermal. Faleminderit. Faleminderit shumë për këtë interpretim të mrekullueshëm. Besart, është momenti yt, do të na shpalosësh tre pasionet, në fakt është arti yt, mirë po e kemi ndarë në tre pasionet, sepse është në tri forma shumë të veçanta. Eftoj regjin që së pari të transmitojnë atë videon e shkurtër në cilën ti e bën një vizatim pa e parë fare. Ta ndjekim. Këtë jeli vohët, shprej kur i ke ti. Komandant, ama ne ty
në gjithë. Besart, ne u habitëm, në thuaj, qëfar ishte kjo? Kjo ishte një loj veçantë i artit, po shoshëm portale, do më thonë, në Kosovë, që shpërndojnë artista rus, artista tjera etnive, edhe ku më deshë mi të regu popullit shqiptar që ka edhe në Kosovë asë artista, ka në Drenic, por kjo punë nuk bëhet kur dush ose gjdo ditë, kjo është, do më thonë, kjo punë krejtë është me ndjenja emocionale, shkon me ato përcilje, ato zemrës, do më thonë, direkt me zemrën është i lidhët edhe me trunë. Kom pas fatë që kom pas mundësi të realizaj këtë vepër të arti. Shumë interesant, vetëm me ka arë si ide dhe incizim është bo me telefon thjesht, është bo incizim, do më thonë, amator. Nuk kom desh diqka me bomat mëllë, sepse si kom besu as vetit njëherë, që kam më mdalla që ashtë mirë dhe kam më prit mirë në publik, por kryesori ja kom arrit me bom diqka që se ka bom zbesoj asë një shqiptarë, dhe i mërë tani, dhe të ndihë. Êshtë për në me habitshme kjo dhe veçantë, nëse keni ndo një pytje, lirisht bëni edhe ju, të bëjmë si dialog, të të shabon një pytje, a ke ushtru gjatë për me bua to? Jo, figura e komendon të legendora dhe mjeshore e kam do më thonë për parasyve më delë edhe aja është edhe herojt Agim Ramadani, sepse kam i dalë një jetë. Po, po, në atë vend, në atë pozicion. Në atë pozicion, po, fjasa. Jo, në atë pozicion në krejti lidhët me trunë, me ndjenja, do më thonë, këm punu 5 minuta, i kam më incizimet originale, këm punu 5 minuta, për shemëll, jam dalë, këm po, ku jam. A jam të kapuqë, jam. Mas problem të këm pos të cigarja, të cigarja të puro e agimit, ato së këm pas mundësi... Se nuk më shëmë e bo drejtë. Jo, ato shumë këm pas edhe këm blonë në fund. Do me tha, aty ka qenë problemi krejtë. Edhe një kohë këm dhejtë edhe në një cigare dhe këm deshtë me lonë, veç për atë arsye, do me tha, këm problemi shumë i malë. Po në fund dhe rritë. Edhe një pytje kam. Është kjo e vetë mja vej për që din me bu në atë njërë, apo din edhe diska tjetër? Jo, muj mas 5 minuta vëthamë hajder malë të baja, apë e kupta. Qëtash për shumë më thotë paguj 1 milion euro punua qatë vepër, nuk muj. Po në është të si dalë mërëna 5 minuta vëthamë hajder malë për 100 euro të kryqë ato. Unë të përzoj nga zemra dhe jam fascinu me punë në tonë. Pra ishte krejtësisht diçka e veçantë dhe është e vërtet që është shpërnda pastaj në rjetë sociale, në portale, sepse është e vërtet ajo që tha që ne shohim shumë artistu, i shojmë bilata indian që i ndreqin ato pishinat në malë kështu me dhe. Aja dhe më ka shty, sepse më të regu se jem shumë, nuk përdi qëfar poplë jem. Ma shumë e vlerësojmë një të huj, do më thonë, sepse se sa tonin. Do të apështë e një vepër të nxajshme për të publikuar, ka me ke plan? Ka menoj diqka me bon shumë interesant. Menoj me kap një armë ndorë, edhe mi të regu dhe më thonë dhe venit që armja nuk është vëqë me vra me ban krim, po armja ban edhe për dhe më thonë suvenire dhe ban me ban artë me ta, nuk është vetë me ban krime. Kështu që menoj diqka gjithmonë do të menoj me ban risi në artë në Kosovë, edhe pse jam pa shkollë në drejtim, nuk kam asë një ditë shkollë dhe më thonë sa i përket artit tem, po gjithmonë një falendru zotit, familjes teme edhe gjithmonë kam beshtetje edhe përkroj. A e shojmë fotografinë e dytë dhe na e shpjego, apo videon e dytë dhe na e shpjego se qëfar është ajo? Filimi i një svidët modhe për jetën tem. Filimi dita parën që ma ka ndryshu jetën tem normal nga ona artistike dhe profesionale. Kjo është duke tentu më thyrë rekord botëror në librën e rekordeve Guinness. Është mozaik 26 metra katrore dhe është i punuar me kapset metalit.
Këtu e kam paraqit figurën e heroit kombëtar Agim Ramadani Katana, edhe e kam paraqit në anën tjetër Shqiponjen e vitit 1912, do me tha, atë model i cila ngritë në Vlorë, për pavarësi, do me tha, prej vitit 1913, ne pabesisht jemi nda me shtetin ëmë Shqipëri, edhe kum desh të mi simbolizu për mes kësaj vepre, prej 1912 deri në epokën e Agim Ramadanit, vitit 1999, sakrificat e çdo shqiptari që ka bërë për më bashku me Shqipërinë. Edhe më thyaj kufin. Kështu që kom pas fatin ta punoj këtë punë, 52 ditë punë rregullisht, 52 ditë kom pas pres. Ta shpjegoj këto, çfarë është ato kapse që janë kapset metali që ka përdorur për mobile, përdorur për gjysande të tjera, domethënë. Edhe për letër, normal që rrokin letrat. Çfarë është punu, çfarë është baza? Baza është plywood, konstruksioni i metalit. Ky punim i ka shku kazermës, domethënë Gjilania, kanë dhëru kazermës FSK-s. Ky është i vetmi mozaik imazh me çto për masën bëhet. Domethënë kum thyr rekord me 20 gusht vitit 2020. A na tregon sa aso 3.138.305 copa. Domethënë 3.138.000, pam, pam, pam. Kretja kom lidhë, do me dhe me datë, me tretin ka lindë heroi kombëtar Agim Ramadani. Po? 138 brigada. Okej. 35, do me dhe, apet ja kom lidhë datën e lindjes komandantit, dhe kështu që ja bon diçka interesante, edhe ahin liber në rekordeve Guinness. Edhe, vlen theksohet, që është i vetmi hero kombëtar që ahin liber në rekordeve Guinness, sepse ata i kanë ato sene që qka i përket luftes, qka i përket këtyne senëm nuk i morën parasysht, po nuk unë pas fatë, sepse Agim Ramadani gjatë kohës luftes nga këshili i arteve në Evropë, është dekoru me një medalje tartë, sepse ka qenë artist kjo dhe poet, edhe fatë e më si aja me ka pështu edhe kom shti një hero kombëtar edhe një luftëtar të që kësë në librin e Rekordeve Guinness. Nuk besoj që ka me pasë rast mo, sepse nuk ma lejojnë, vetë mundëm me për shumëll Homs Jasharën si ka qenë një artist, apo dhe në pak me bo një farë ndryshimi. Po, sepse për ndryshën nuk muj me shti një hero kombëtar, sepse shkaj për këtë luftës, ata nuk e morën për asysh. Se nuk dojnë me bo me bo, do më thonë, asë dalime edhe me pas në ndonë një konflikt dhe mes shtetet. Okej. Kjo punim, kjo foto është në bazën e Bon Stilit, në bazën Amerikane. Kjo nga e majta është babi im, është profesor im, është dekon im, që ka dush, këtë e kom kry shkollën, do më thonë, krejtë profesionin, këtë profesion e kam pak talentun edhe prej babit, e kam trashegun, sepse babin e kam artist, më i thëmë plët kuptimin e fjales, por atër rritës sociales ka pasë dhe s'ka mujt me dëpërtu që kumë dëpërtuone, po falenderoz gjithmon që më ka dhënë atë vullnet me punu dhe më jep gjithmon kërajë. Kjo punim është i punu me kapset metalit, këtë punim ja kumë punu do më ha bazës në bën stilit, edhe jam i lumë tërë që... Pa dhe i flamuri aty është, dhe gjitha kjo. Po, i lumë tërë jam që këtë punim kam e shku në bazën e IOS në Shtetet e Bashkuarat e Amerikës dhe kam u vendus aty. Një punimi një Kosovari me shku atë bazë është për mu shkrenari, jo për mu, po edhe për krejtë të sërë. Ok, falemderi shumë. Këtu më kanë dekoru edhe me një medalje. Kjo është jeta jem, qka dushe jem, ja, Arilena. Arilenën e kam vojzë 5 vjeqare tash, është e vetëmja vajzë imja, do më thonë i vetëmja thmi. është qatë që e pasionunë ndaj artit tim, edhe qatë që unë jep vullnet me punu, sa, s'pëdi, s'ka energji në botë, që unë jep ma shumë. E shpjeguat mozaiko në tjetë? Mozaiko i komandant legendar Adem Jashari, është punuar për 20 vjetore në rëmjes ti dhe familjes ti. është mozaiki i parë që është punu me gëzhojat plumbav. Do më thonë, për këtë mozaik kanë reagu edhe media serbe, edhe një Serbia është që në kam, që e kanë morë si provokim. Do më thonë, i kanë fotografu në krejtë. Gjithë e marë në shumë, është probleme. E kanë morë si provokim, edhe për mund ka qenë në krenaria. Sa gëzhojat plumbave janë këtu? 200.000 copa gëzhojat plumbave.
200.000, do më thonë i falenderoj për atëherë FSK-n, policinë e Kosovës, familjen e heroj Gjelar Dengashi që më kalqu hapsirën me punuket, se ka qenë një vend shumë shumë i ngushtë dhe s'kun pas vend ku me punu këta, po drejtën me ta thonë edhe s'kan besu njerë që mujë diçka me bom e këzhojat plumbav, edhe ku jam shku ju kun thonë që shtu ka me punu një, 5 metra me 5, s'um kan thonë, kur më shishin kështu të vogël, e zaj, pak, nuk jav ka marrë menja që i baj diqka, kur e kum kry që të punë, kum posta në oferta, atë vynë diqka për sponsorizim, a bëdhen që kum kërku sponsorizim, se këta kum bo me mjetet mija. Ta kum posta rastin me po, këtë punë që i të po. Po, tani kum posta oferta më më sponsorizu, po kum thonë u krya e punë, qa që janë befasu me punën të me. Faleminderit, ti edhe mund ke befasu. Faleminderit. Sepse e kishte sjellur një punim. Po, për ty e kam një lloj tjetër të arti, çka e punoj. Një lloj tjetër arti. Po, atë Arta, mund t'ja japësh mesazh. Faleminderit. Faleminderit. Ky është një punim dur, ë? Rri atje një herë na shpjego se më ke befasu. Ky është një punim dur, ë? Është punuar me material, më thonë me diafan i presunësh për ambientet mbrendshme. Ka është bardhë, është punuar me dalë dhe gavrune. Është një punim që i jeton kohës, dhe më thonë, jeton shumë. Edhe është një punim që është me veçantë, është që këtë lojtartit nuk pa muj me hullumtu kërkon në botë, që jam të punu, seriozisht jam të hullumtu se me qujtë skulptur nuk është skulptur, sepse është e rrafshë, po punuat me dalt. Grafik nuk ose grafik on vishme lapt, kështu që pa kam problem me patentu, që spedin që shme quj, qëfar loj art një orq, cilën kategori të art e vhen. Edhe kështu që për mu është ndërë, me punu për ty, edhe për një emision tonin. Faleminderit. Në shola gëzën e sukcesin. Sukcesin. Aja ka përngja? Aja ma shtu ajo? Se më ka bërë ma të bukër më duket. Jo, fix. Pas ka qedh. Pas ka qedh. Jove në kalu me po këtë fatu kër i ka qedh plakt. Bravo. Ta shmu ka rrit plak. Faleminderit shumë. Qfarar ti ishte kjo dhe nuk po mund është asë me patentu, dhe me tonë është i veçantë. Jo, është i veçantë, është punë dure, dhe me tonë krejtë, se nëse janë nuk ko punë këtë, vetëm dura jeme. Për ndryshe kjo është durata ma e veçantë që unë e marë një jetën time në televizion. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për këtë duratë. Faleminderit. Mbaje. E po atë pra, ju thash që është artist i veçantë dhe gjithë qka që aji e bën me shumë dashuri. Sigurisht, duratën do t'a marë unë, mirë po ruaj, nduar sigur t'a është. Do të vazhdojmë tani me një moment tjetër, për sëri do të kemi muzikë, mirë po kësaj radhe do të aftojmë sërish në skenë Egzonin. Egzon, të mirë presim. Mos ma bon me ile, oj, tute, tutie, oj, tute.
s'ma bon me hire, oh. Oj, tute, tutije, oj, tute, tutije, mos s'ma bon me hire, oj, tute, tutije. Faleminderit shumë që na eri tole këtë këngë, nuk e pas kam dëgjuar prej shumë moti. Po mesazhi është i mirë, mos më bë me hile, a? Me dudije. Me dudije. A bëni hile këtu në lojë na, keni qef? Ermal. Për çfarë po të fjalën falson në motin? Lojë letra për shembull, shah, bën hile apo jo? A, të kesh kuptuar. Shah s'di me lut. Zhol po. Bën hile. Po, po hile të sosi. Po hile të sosi. Unë shkuncoj. Gjithë e koma të frikën që kanë me në zonë. Kështu që... Kanë me në zonë të bëj hile. Të bëj hile, kështu që në ma mirë nuk bëj. Në shasë më bën hile. Po thonë shasë më në bën hile, bësh nervoz me ato që është të këshyra ty nëse falë. A, është po. A, po, sërë zbëse që s'ka të ndu dikush në letra me më shef këtu. Kështu që tentativa ka pas. A e një legji ju, a jo? Letra ju. Me në me kohë Samaral. Samaral. Jo, nuk kjo me dhe aftë me bohile. Si aftë me bohile? Jo. E sinqerë. Mirë, rubrika e fundit për sonte është pyetjet e jetës. Prandaj, eftojmë jetën. Mirë se erdhe jeta. Mirë se u gjeta, faleminderit. Si ki pyetjet sot, mirë? Mirë janë, mirë. Nuk janë shumë vështira pyetjet. Po filloj me besartën e parë. Besart, në serialin Burrë e Gru, a do të pranoje që këtë rol ta luante dikush tjetër me Edonën? Po. Po. Nuk bëhesh gjelos? Jo, as pak. Sepse ai do të jetë Avdija, jo besartë, as dikush tjetër. Ne jemi aktorë, gjithë dhëtë me kuptu që në ato personajë nuk jo masun besartë, as Edona nuk është Belkizja, ose maherët unë Hamdiu dhe Edona Shyretja. Po, është Hamdiu e Shyretja i kanë disa skena kështu? Jo, është e kuptueshme që publiku ndërlidhet me realitetin, dhe zakonisht ai sketch ose ai shaka ose ai barcolet ose ai rrethon ose ai fenomen që e kemi trajtu plasohet në atë mënyrë që është normale që na drejton tani në aspektin personal. Por nuk jemi na ata, jemi personazh të cilët i këto apo bëj për hatër të publikut. Kështu që po kisha pranu. Sepse pe kemi vështirë, dikush du të mirujt fëmijët, sepse du të me u rikëthy në atë serial, kemi me u rikëthy së shpeti, kështu që ja Belkizën ka me lujt për dikush tjetër, ja Avdijun ka me lujt dikush tjetër, kështu që edhe Edona kish me u përgjigjë me po. Oke, do me thonë me morëm edhe një informacion, që mund tjetë dikush tjetër aty, oke? Cili jeni ma i talentum, ti apo Edona në aktre? A di si, Edona me vetë faktin edhe që është pjesë e ansamblit teatrit kombëtar dhe ka shumë role ma shumë se unë në teatr, unë për kundrazi kam role ma shumë në film. Nuk është që përëndaj talentin në këtë rast, por aplikimi dhe eksperienca e bënd vetën. Kështu që Edona i ka disa benefite dhe disa avantajë dhe disa gjanat cilat nuk krasohën e ka zanin, numër një, edhe ka prezencen, është e gjinis bukur, unë një mashkull, s'munë me e kalu në asni rast,
ndërsa në film nuk ja japi dorën, nuk as nuk ja lëshoj rrugën. Ok, përgjigje diplomatike, do më thonë. Njën në teatr, njën në film. Kur ta kemi e donën, ja bëjt pyqen e njëjtë. Gjenita, cili nga artistës shqiptarë të kanë ngacmuar në rrjetet sociale? Në rrjetet sociale, pra, këm shpesh ndoshta ngacmime, prej artistëve shqiptarë nuk më ka ndodhë, jo që e këm pa, veç së më ka ndodhë. Të kanë ngacmu, pra, artistë ndërkomtara, po? Përgjigja e kemë përgjithësi prej njerëzve, jo prej artistëve, kam nga cmime, për shambull. Kurse prej artistëve, jo, nuk më ka ndodhë. Okej, nëse jo modele, ku do të gjeje vetën në të ardhmen? Unë për momentin jam edhe në studime, jam fakultetin ekonomik, drejtimi banka dhe financa. Nëse jo modeling, atë, pra, ndo një digë. Okej, do më thonë të banka dhe financat. Besart, cilës politikane do t'ja bëje një mozaik nudo? Spunoj nudo. Spunoj nudo? Me fishek. Po më vjen keq nudo jo, kështë po. Në bikini nështë. Lora që ta ku në shtatë në qyshë më kështim e bonë e sanë, po nuk besaj që hi nudës. Edhe me bikini që po thëtë kë. Po si politikonin, Lora Qitaku, diqka. Mirë, interesant. Cili ka qenë punimi që e ke pasur mësë shumë të vështërsi ta realizosh? Po, gjitha punimet e mi e në vështira, me thotë drejten, sepse gjithmonë kam dëbaj me figura komtore, edhe me figura që kam bon për këtë vendëm dhe që e kanë dhonë, edhe jetën, edhe nuk moj me lu me ato që shdush si kur artë tjere që shbonë, nëse si kur me bom i kema usën, po gjithë mund kam me dëshmurë punë edhe me njerës që ka kanë bon për këtë vendëm dhe gjithë është punë ndjeshme. Por punimi ma i zëshëm, normal është që këtë i heroj të Agim Ramadani, që këtë me kopset në talit, që e këmë thyre kërtë, sepse kanë qenë 52 ditë, 52 ditë stres, kamerën, mrapa, gjithë mund me video dhe më dhe që ka dushtë, në me për cilë t'yne, e këmë posë 4 profesora të artit, dongë me letra me regullore t'yne, dhe më dhe që këmë deshtë mjë më përmbajta t'yne regullave, dhe aja ka qenë punimi ma i vështirë për mu. Dhurota, na trego momentin më të tërpshëm që e ke pasur gjatë modelizmet. Më të tërpshëm? E më bërë me në moment. Paj, unë prej, do me thonë, kur kam fillu, kam qenë 18 vjetë, edhe si 18 vjeqare kam qenë përfaqësuese e Kosovës në New York, edhe në atë rast, fatkeqësisht, nuk më është tregu ma herët, që në momentin kur modelet hynë në zhveshtore për t'indru veshjet, kam e pasa dhe kamerman të cilët nuk ju intereson a është dikush e veshur apo është veshur. Edhe si 18-vjeçare edhe pa informume për këtë fakt, ndoshta kisha me quajt këtë si moment të turshëm, në momentin që jam mbulu edhe o ku ku kamerat. Po në botën e modelizmit është njifet si fenomen normal, sepse kamermanët hynë nuk është se ju intereson për të kapë ndo një moment të til, po sepse e kanë punën e tyne që e bojnë në mrapa skena edhe që tashme jam mësuar me këtë fakt, me këtë pjesë të punës. Oke, interesant. Qëfar të acaron mësë shumë të tek Fisniku? Qëfar më acaron mësë shumë të tek Fisniku? Oke, po, e di një sanë që është shumë interesant. A i bëhet nërvëz, pëse unë po bëna nërvëz. Do me thonë mu më acaron kjo edhe ma shumë, sepse në një moment kur unë jam nërvëz edhe... Ai duhet me të qetsu. Duhet me më qetsu një farë mënyre, kur ai më shkakton halja ma shumë nërvëz, kur... Mirë, Fis, lelet bëtë nërvëz, punë e madhe, përse bëjt që nërvëz. Me raste, sepse në shumicën e rasteve e lunë rolin e qetsuesit, do me thonë me merë edhe më qetson, po ka raste kur ai bëtë nërvëz për sandet vogla që... Fërt po kam qekë me pyte dhe Ermalin e Besartin, a bëni edhe ju kështu njejtë si Fisi? Nërvëz, se gruja është nërvëz. Paj, shumë logikshme nga nga perspektiva e jonë, ta shemë mashkullit, sepse na doke që po bën nërvëz me gjana që si shduf më bën nërvëz. Aja automatikisht ty të bën nërvëz. Automatikisht jashton nërvëzën.
Do të thonë logjika ne kemi të njëjtë, Ermal. Unë e them gjithmonë lumët gratë që s'kan gra. Okej, përgjigje e fort. Ermal, mas jemi të gratë, për çfarë do të kërkoj e falje Arianës këtu në Libero? Qa kërku falje për shumë gjana njëtë, në kuptimin që më karo shumë e nejtë larkë saj, me qenë ku do në përbot, me ngajtë mas punëve. E falenderoj shumë nga zemra që ka qenë i nane mirë, edhe i ka eduku fëmijët e mi në njërën matë mirë, edhe kaq. E për çka... E për çka ti? Për çka po prap ti me të kërku ajo falje, për diçka që të kam i të hatri? Po, mu hatri më jetë valaj bëllë shpesh. Një më botë, që si do mos të shku vjetë ma indishëm botë njëre. A kam diçka që po prap me të kërku falje? A jo, jo, asë njerë. A i qef jam është do ditë me më kërku falje, ati me qenë unë e faktori kërësorat. Edhe gratë e kanë të krenarin e vetë edhe. Ta shumë marë diçka, s'folli mo. Okej. Nëse nuk do të ishe djali Sabri Fejzullat, a do të akishe famën që e ki sot? Nuk e besoj, që do e kishat një i të në famë. Ta. Po sepse më spari emri ti, mu mi ka hopë dyrt në gjitha televizionit dhe në gjithë vendin tonë. Më thonë është shkaku i parë, është emri i ti, që unë jam në skenë. Mirë po pas taj, jesën tjetër, jo mundu vetë, sepse normal, për hatër kërkush nuk dënë. Se do mos këtë gjandër. Do ata citojnë me këtë rast Gramoz Vokrin, cilin e patëm javën e kaluar, a i tha që mbi emrin e kam nga babaj, mirë po emrin duhet ta bëj vetë. Edhe Ermali e ka bërë emrin vetë. Është shumë eftirë me pos një konkurent shumë fuqishëm shpet. Jeni bëndë një herë gjelos për ndër një kongu, shtje bëndë matë mision. Me bëndë diferencimin edhe me u identifiku prej emnit një njeriu që një kreqin paria dhe admiran. Adin edhe ajo është punë vete. Po për ndër një kongu, jeni bëndë gjelos ndër një herë kështu? Jo. Ta kësha pas unë, nëse ta kështë pas ti. Êshtë i vetëmi njeri cilit kam qef matë miren edhe matë dënë matë miren. Figurisht, na të gjithë e kuptojmë që atëherë, falim dhere shumë. Nuk e kemi zhondre në njëjtë. Falim dhere. Jeta, ki pytje tjera? Pa mu. Veçtime të abunaj një. Jo, i kanë mësafirt nga një pytje për ty. A je martu me? Jo. Kam një nip, të kështë është pa martu, stash. Kam një nip, daja për nipin, bravo. Për shkujsi. Në të filluan si të nip, si do qofë një këtu e përmbyllëm, liberën për sante. Falim derit jeta për pytjet. Falim derit gjithë juve për përgjigjet dhe që ishit sante në libero. Kaluam për mrekulli, Besart, Gjeneta, Besart, Dhurata dhe Ermal. Falim derit që ishit në libero. Falim derit juve shumë.